Së fumi një profil në TikTok me emrin e vajzës së reperit Noizyt është bërë shumë viral. Bukurosha e quajtur Leandra Rajku ka marrë zemrat e ndjekësve me bukuri. Ajo vazhdimisht poston video të shoqëruara me këngët e babait të saj. Deri më sot, reperi nuk ka bërë ndonjë postim të bie në rritur. A është kjo Leandra e vërtet apo po e përdor identitetin e saj, mbetet për t'u parë.